Ju jeni vllai Fatmir Krasniqit. Vllai Fatmir Krasniqit. Ju ishit në një takim me drejtorin e përgjithshëm. Na dha një farë shpresë për të gjetë trupat, po. Po. Na dha një mundësi për të gjetë paktën të gjejmë trupat. Edhe të çojmë në shtëpi. Kjo është. Po ju thanë pse ishin ndaluar kërkimet, çfarë kishte ndodhur? Janë ndaluar, për momentin ishin ndaluar, po do rifillojmë prapë së shpejti thaj. Do marrim me drejtorin e përgjithshëm policisë, me të gjithë, po, me Rumullak, me të gjithë drejtuesit e policisë. Me fjalë na dha një farë shpresë për trupat. Nuk na intereson se kush qysh tek, s'na intereson fare me fjalë. Pjesa tjetër na intereson vetëm trupat. Të gjejmë trupat, të çojmë në shtëpi dhe kaq. Kur pritet fillojnë kërkimet? Do fillojmë së shpejti thaj. Jemi në nuk i jemi në vazhdimsi, po do fillojmë. Hetimeve për persona. Nuk më dhan shumë shpjegime. Jemi në rrugë të mbarë, po deri tash s'më dhan ai në një shpresë, me fjalë, jemi në rrugë, po vazhdojmë hetimet gjithsesi. Tash ku mund të jetë lokacioni? S'më dha shumë shpjegime. Tash i shpresojmë. Ja kemi lëndur policisë shtetit, pak të nxjerrë trupat kaq. Cila është lidhja juaj? Vullai, vullai Mah, i Fatmirit. Dhe një pyetje tjetër, do ta ndërprisnit protestën tani jo, apo jo? Jo, tash për momentin tash do na ndërprisim se u sqaruam me drejtuesit dhe policisë. Më kontakti juaj i fundit me ata? Ndatën 6. Gjasht... Kini vrejtë në një shqecim? Asgje, thjesht ka iku shumë normal, e shkeputur ka iku nga lokali Borazerit, ka iku e ka marrë një shok telefon, shumë normal, shumë i qetë, pas një lëpërën, se si ne s'kemi pas probleme. Se po të kishim probleme, do thoshim që kemi, po s'kemi pas probleme. Deri në këtë pikë, se probleme të vogla, si që ka shdo njëri mund, kemi pas shumë të vogla, po deri në këtë pikë, ja s'ma me... S'kemi asin loj dyqimi. Sepse s'kemi konflikt me kërkën. Edhe diskun që e kishe Burazeri atje u prish, në konform të ligjit si që konfirmoj shteti dhe jemi në regullë. I morëm ato të gjitha pajisit që a ishin atje të disko i qumë shpi dhe kaqë. Qëpa lidi kishe të ebe Leonardo? Leonardo e ka pas si eshte njohur. Unë vetë personalisht Leonardo nuk e kam njohur. Kishe në një lidi të ngusht me njëri? Jo, jo, me fjallë si eshte kanë qenë të njohur. Nuk mund t'i thosh shok, se unë shok nuk mund t'ashtë. Unë vetë personalisht si gëzim nuk e kam njohë fare këtë Leonardin. Thjesht e kam gjurë nga jema Leonardit, nga gjitha ta njerëzit që isha në Sarandë. Edhe unë nuk njohë njëri në Sarandë. Qëfar keni mësuar rreth konflikti që Leonard Theodori ka patur për tokën, për një tokë të shqitur? Flasë do të se nuk digje, se s'kam pas fare kontakt me Leonardin dhe s'kam diskutuar asë njëherë me Leonardin për këtë pjesë. Jo, sepse nuk e ditë që po bëni kërkimet, po, kemi mësuar diçka rreth kësaj toke. Po se kam, nuk e kam fare idenë se ç'a toke se si mund të ketë ç'a ka muhabet që ka bër Leonardi, nuk e di. Pse i përqendruat kontrollet në Vrinë? Çfarë ju çoi në atë vend? Po si mas dëgjuam llafe njerëz atje që mund të jenë në Vrinë, mund të jenë në Zar, mund të jenë në liçenin e Bufit, mund të kenë edhe te, mund të kenë me fjalë llafe se jo që se kemi ndonjë gjë konkrete me fjalë gjithë të saktë. Vetëm thjesht llafe Sarande ose llafe si mund ta shpjegoj. Kaq. Okay.